zemri e njës për djal, krejt kot ke dal vajz, ja qëfar i thot Marku Rudina Dembacaj. Në fillim të vitit 2020, Dembacaj konfirmoi lidhjen me Frokun, duke postuar për herë të parë në rrjetet sociale një foto për krahti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që atëherë nuk ka munguar fotot e çiftit në rrjetet sociale si dhe detaje nga jeta e tyre private që Rudina se ka as pak problem t'i ndajë dhe me ndjekësit. Teksa i përgjigjeve pyetjeve në Insta Story, Rudina tregoi gjithashtu komplimentin më të pazakont që i bën partneri sot në mëngjes. Ti zemër i nis për djal, krejt kot ke dal vajz, të kam shok të ngushtë, tregoi ajo.